Sara Hoxha, e ftuar më lërë të flasë në një intervistë plot të qeshura, ka rrëfyer detaje nga jeta e saj. E pyetur nga Donaldi, se cili nga ata është më i rrept me djemtë e vegjël, Sara tha se është Ledioni. Ajo shpreh se është shumë e dashur me dy djemtë, London dhe Roman. Kush është prindi më i rrept, ti apo Ledioni? Ledioni, unë vdes për ata. Mua ata më kanë pirë lëngun, thot Sara. Kujtojmë se Sara është në pritje të ëmbël dhe pas disa muajsh familja Hoxha do të bëhet me një vajzë.